Shumë falem direkt për ftesë. Po, jem gjyqtari i parë shqiptar në Ligën e Kampionëve që ka marrë pjesë në ndeshjet evropiane, domethënë po unë kam marrë edhe pjesë në ndeshjet e kombeve, po ashtu kualifikuese për kampionat evropian dhe botror. Përgjësia dhe presioni janë shumë të mëdhej, sepse dihet se sot në futbollin evropian dhe botror është futbolli shumë i shpejt dhe duhet të kemi shumë kujdes. Po ka qenë natyrisht Lionel Messi, po ashtu edhe lojtarë të ekipit të Francës, po ashtu të Gjermanisë dhe Italisë, sepse edhe Italinë me Bosin e kemi referuar. Jo, nuk, sepse unë kom arrit shumë dhe domethënë kanë pa po ato kualitetet e mia dhe kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe nuk distancohen nga unë. Lojtar jo, po ka disa, domethënë ai ka lojtar që janë të preferuar, po jo unë sepse vetëm e du futbollin e nuk e du lojtarin, si lojtar. Po i kam natyrisht lojtarët e kombëtarës zvicare që i preferoj dhe i respektoj. I dëshiroj shumë suksese, jonë besoj në rrugën e duhur dhe besoj si dëshira e tyne të marrin pjesë në një kampionat evropian apo botor të plotësohet sa më shpejt. Edhe kombëtaria e Shqipërisë ka një ekip shumë interesant dhe unë besoj se edhe ata do të arritin suksesin e duhur. Ju dëshiroj juve si Albora dhe si platformë e madhe këtu në Zvicër, po ashtu në krejt botë, gjithë të mirat.